Po. Ha. Është mai fort se në Kosovë. Më i fortë? Po. Po. Edhe ka eksperienca më të bukura se në Kosovë. Futbolli është ndryshe në Kosovë i femrave apo këtu? Unë di që aty është i zhvilluar shumë. Po atje janë vetëm dy ekipe kryesore, Ajvalia Mitrovica. Po. Këto janë. Po stërvitja ndryshon, elementa stërvitje të ditë më radhë. Super. E po e shijon. Po e shijon rëndësishme. Shijo futbolin, shijo të emisionin. Okay.